Këto janë 7 pishinat më magjepsëse që mund të ekzistojnë. A keni parë ndonjëherë një pishinë ku mund të bëni zhytje, xhiro me jaht ose not pranë peshkaqenve? Oh, dhe mos të harrojmë pamjen e peizazheve të paprekura tropikale. Në përgjithësi, pishinat janë një mënyrë e shkëlqyeshme për të kaluar një kohë cilësore, por 7 bukuritë më poshtme janë thjesht jashtë kësaj bote. Pishina më e madhe. Pishina më e madhe në botë, më shumë se 1000 metra e gjatë, ndodhet vetëm disa kilometra larg oqeanit paqësor. Ky është San Alfonso del Mar, një vend pushim në Algabaro. Shtrohet një pyetje logjike. Pse do të zgjidhni një pishinë të madhe të shtrenjtë mbi oqeanin e gjerë dhe të lirë? Bregdeti i Kilit është mjaft i ftohtë dhe i infektuar me peshkaqen, kështu që turistët preferojnë të paguajnë më shumë se sa të hahen të gjallë. Në thelb është një lagunë artificiale e ngutshme me ujë të pastër kristal. Fakti argëtues është se kërkon 4 milion dollar në vit për të mirëmbajtur këtë bish. Pishina më piktoreske. Kopshte egzotike tropikale, xhungull e papjekur e egër, një tempull i lashtë budist. E gjithë kjo mund të shihni me sy tuaj ndërsa notoni në pishinën me dy nivele të hotelit Ubud Hanging Gardens në ishullin e Balit. Hoteli përbohet nga 38 vila, secila me pishinën e vet, por pishina e përbashkët panoramike është akoma më piktoreskja dhe mjaft e popularizuara në mesin e turistëve. Pishina më e gjatë në Chati. Shumë hotele me famë botërore kanë pishina në Chati dhe një prej tyre më e gjata është e vendosur në hotelin e Marina Bay Sands Sky Park të Marina në Singapore. 200 metra mbi nivelin e tokës, kjo pishinë e pafundësisë 150 metra e gjatë do t'ju bëjë t'ju pushoj zemra nëse keni frikë nga lartësitë. Pishina më e thellë, Y40, e ashtë quajtura pishina më e thellë në botë, është e ndërtuar nga Emanuele Boreto dhe ndodhet në Itali. Ky emër është simbolik. Shkronja Y është përcaktimi i boshtit të koordinatave dhe 40 është thellësia maksimale e pishinës. Për tifozët e zhytjeve të thella, ka parvaze dhe shpella speciale në thellësitë të ndërmjetme. Pishina më e lezetshme e shpellës. Përkundër bindjeve tona, shpellat nuk janë gjithmonë të errta, të lagështa dhe të ftohta. Në një nga shpellat natyrore vulkanike në ishullin grek të Santorinit, ka një pishinë që merr shumë dritë të diellit gjatë ditës. Shtoni në të muret qetësuese të bardha të shpellës dhe do të merrni një efekt super relaksues. Pishina më futuriste. Relaksi në pishinë është i bukur jo vetëm kur është nxehtë jashtë. Në banjot termale të hotelit austriak Aquadome, ju mund të notoni gjatë gjithë vitit dhe kur bie borë. Temperatura e ujit është e qëndrueshme 34 deri në 36 gradë Celsius. Si një bonus i shtuar, forma futuristike këtyre pishinave ngjan me një anije kozmike të huaj. Pishina e pafundme. Pishina e pafundësisë së Hotel Rangali Island në Maldive fillon në bregun e ishullit dhe duket se është e pafund, duke shkuar shumë larg përtej horizontit, kështu që pa probleme bashkohet me Oqeanin Indian. Ndërsa notoni në të, ju do të keni ndjenjen sikur po notoni në oqean, por pa peshqe ty për rreth. Në video të tjera, mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin Gota News.